Teatri Kukullave kishte vite që mungonte në qytetin e Korqës. Me restaurimin e plotë të teatrit Çajupi u krijua edhe një hapësir dedikuar fëmijëve. Teatri Kukullave gjatë vitit 2017 ka sjell për Voglushë disa shfaqje mjaft interesante, të cilat kanë erdhur dhe fal bashkëpunimit me teatrot e tjera. Por sipas drejtores së artit dhe kulturës në Korç, Zamira Kita, edhe ky vit i ri do të sjellë në vazhdimsi shfaqje për Voglushët e kopshteve apo të klasave fillore të të gjithë qarkut të Korçës. Në vitin 2018 do të kemi disa shfaqje me kukulla. Do të kemi dy premiera që shpresoj do të kemi njërën në pranverë dhe njërën në vjeshtë. Dhe ndërkohë tani në ditët e shkurtit, meqense temperaturat janë shumë të ulta, ne e kemi të vështirë zjeri, të nxjerrim nxënësit të organizuar nga shkollat apo nga fshatrat apo qoftë edhe nga shtëpia e tyre. Por për të mos privuar ata që e kanë mundsinë, që janë afër apo vinë me makinë, ne do të shfaqim shumë shpejt kësulkuqen dhe një tjetër vepër që e presim sërish nga miqtë tanë nga Tirana. Vepra jon del në pranver dhe ndërkohë do të jetë alternuar në të gjitha fundjavat, siç e thash, dhe në organizimet e shkollave në ditët që fëmijët janë në shkollë. Ju siguroj që 2018 do të jetë plot me shfaqje për voglush, me kukulla edhe me aktor. Teatri kukullave ka mbi 80 vende dhe skena e tij është ndërtuar në formë të tillë ku aktorët mund të luajnë në grop ose në tavolin, duke sjell forma të ndryshme teatrore për voglushët.